Nëse keni dhimbje të nyjave dhe të belit, ndoshta keni mungesën e vitaminës D. Shumë sëmundje nuk janë të shkaktuara, por shpesh janë të përkeqësuara nga mungesa e vitaminës D. Sëmundjet kardiovaskulare, diabeti dhe kanceri janë vetëm disa nga sëmundjet që lidhen me mungesën e vitaminës D. Dhimbja në kyçe, në bel, veçanërisht në pjesën e poshtme të shpinës, mund të jetë shenjë qartë se ju vuani nga mungesa e vitaminës së dritës, siç quhet shpesh vitamina D. Shumë studime vlerësojnë se madje deri në 70% e njerëzve vuajn nga mungesa e vitaminës D. Pjesën më të madhe të saj do ta prodhonte trupi njerëzit, me kusht që shpesh dhe mjaftueshëm të ishte i ekspozuar ndaj dritës së diellit. Megjithatë, në vendet e hemisferës veriore, sidomos në muajt e dimrit, shumica e njerëzve nuk janë mjaftueshëm të ekspozuar në diell. Vetë ushqyerit shpeshherë nuk është në gjendje të sigurojë sasi të mjaftueshme të kësaj vitamine. Te gratë në menopauzë, mungesa e kësaj vitamine është veçanërisht e theksuar. Prandaj është shumë e rëndësishme që në ditët e para pranverore të qëndrohet në diell. Sigurisht, nëse është e mundur edhe disa herë në ditë. Ideale do të ishte 3 deri në 4 herë në javë të ecnit në diell, të paktën 15 minuta. Trupi do të sintetizonte deri në 90% të nevojave ditore të kësaj vitamine. Tek të ushqyerit shtoni kërpudhat, peshkun yndyror dhe vezët. Edhe kjo do të jetë një ndihmë e madhe.